përshëndetje në zënës të dashur. Jemi së bashku këtu në orën e gjuhës Shqipe. Njësia për sot është për emri, vështrimi për gjithëshëm, fusha kurikulare, gjuhët dhe komunikimi, klasa 7, lënda gjuhë Shqipe, shkalla 3, mësim dënëse qëndresa i berisha. Rezultatet e të nëzënit për orë mësimore, bëndalimin e përemrave, përdor drejt për emrat. Fjallet kyç, për emr, ndarje, ndryshojnë, zëvënsojnë. Teksti mësimor, gjuha shqipe shtatë. Përdorimi për emrit. Për ju në zënës kemi përzgjedhu një tekst, ku në rastet të ndryshme është përdorur për emri. Po fillojmë të aledzojmë. Unë kam shumë shokë, ata i dua shumë edhe agroni ka shok. A i shpesher i ofron të shëtitin. Unë me shokët e mi i luaj, i ftoj ata në shtëpin time, shkoj vetë në shtëpin e tyre, i mësoj mësimet, disa i kam shumë të afert, të tjerët më të largët. Por, në asë prej tyre, nuk jemi zën asë të gjithi dua dhe përpichem të aplotsoj kërkesat e arsyeshme. Por, edhe ata më duan mua. As nuk i kam lën pa ja uruar dhe as kush s'kam betur pa ardhur në shtëpin time, në rastet të ndrëshënuara. Fjallët, un, ata, a i, i, e mi, ajo, ju, me, mua, këti, të saj, në vete, e tyre, ti, disa, ata, ime, askush. Do të thot për emrat të cilët janë përdoru në tekstin që ledzuam, përdoren për të treguar frimor ose sande në mënyrë të përgjithshme. Për shembul, fjala un tregon njeriu që flet. Ata tregon njerëzit që ndodhen larg folësit. Ai përdoret për të treguar personin që ndodhet larg folësit. E mi përdoret për të treguar pronarin ose personin të cilit i përket diçka. Fjala disa dhe të tjerët tregon frymor, ose gjë në mënyrë të papërcaktuar. Këto fjallë njëkosisht zëvënsojnë emrat të ndryshëm. Fjallët që tregojnë frimor, asë duke zëvënsuar emrat e tyre, quhen për emra. Përgjithësisht, për emrat i ndryshojnë formën e tyre, pra ndaj i quajnë pjesë të ndryshuashme të ligjeratesë. Për shembul, unë për shdo javë ledzoj nga një liber. E kemi për emrin unë të kjo fjali. Mua më pëlqen shumë romanet. Nëse dëshiron të ledzosh një liber, mund të amarrësh prej meje. Prej meje e kemi për emrin në këtë fjali. A kanë kategori gramatikore për emrat? Shumë për emra kanë kategori gramatikore të emrave, si gjinin, numrin, lakimin, rasën. Disa prej tyre kanë kategori në vetës, të cilën nuk e kanë emrat. Ka për emra që nuk kanë fare kategori gramatikore, por ka dhe të atil që kanë disa kategori gramatikore. Për këto veqëri, ose kategoritë të tyre do të bëjnë fjallë në rasin e shpjegimit të se cilit loj të përemrit. Ndarja e përemrave Si pas funksionit që kryen dhe si pas kuptimi që kanë përemrat, ndahe në di këto grupe. Përemrat vetor që hynë unë, ti, aj ose ajo, ne, ju, ata ose ato. Për emra dëftor, ky, kjo, aj, ajo, këta, këto, ata, ato. Për emrat pronor, im, ime, yt, jote, yn, i ti, e saj, e të tjerë. Për emrat pyet, kush, cili, cila, që, për emrat lidhor, i cili, e cila, të cilët, të cilat, që, e të tjerë. Për emrat e pa të gjith, as një, as kush, ndonjë, se cili, njëri, tjetri dhe shumë për emrat tjerë të cilat janë të pacaktuar. Një loj të veçant për emrash vetor në gjuhën Shqipe para qesin për emrat vetor. Vet vetja apo vet vetja. Disa për emra përdorem pa emra pra në vend të emrave kurse disa të tjerë përdoren bashk me emra për t'i përcaktuar ato. Kemi përzgjedhur për fond dy shamboj për gjithësisht, katër shamboj dy, pa emra, ndërsa dy tjerë i kemi me emra. Filojmë të ledzojmë për emrat pa emra. Ky është në zënës i sjelëshëm. Këta ledzojmë shumë. Ndërsa me emra, të gjithë në zënësit hy në klasë. Kjo vajzë le dzonë bukur. Këta pra ishin shembujt në zënës të dashur për t'i parë më përse afërmi në shembujt që kemi marë me për emrat, me emra dhe ata pa emra. Ju falim derit për vëmendjen. Miru t'akofshim orën tjetër.